Vazhdimisht na shohim kërkesa për institucioneve për bashkëpunim qytetar. Edhe ata duhet me qenë të kënaqën që ka qytetar që janë vullnetit me nda një kohë të vetë, ndoshta prej familjes, prej jetës vetë, për me bashkëpunu, për me raportu këto dukuri. Edhe normal kur raportojmë edhe rrezikohemi ndoshta presim masa. Unë i kuptoj ato masa që nuk janë me një hershëm, duhet gradualisht me punu, po presim, për shembull, kanë qenë ato deponit në hyrjet Gërmis. Tri herë janë pastru. Edhe vazhdimisht janë hudhë mbeturina. Edhe po më duket që tash, a muna ta që buhet që është ta e shprejnë, halo nuk ka hudhë dikush tjetër. Po me e keqja është se është ajo tinzlëku i disojnë njerëzve, për shembull marrin goma me kamion edhe i fusin thëllësit Gërmis. Ato goma janë shumë të rrezikshme, se nëse vuhet në ai zjarr, ato e përshpejtojnë edhe e përforcojnë zjarrin. Edhe tani tymi i tyre është me dëme kolaterale. E që kjo është, domethënë, te ajo pjesa e mungesës të vetëdijimit edhe dashurisë për natyrën, se një njeri normal nuk e bën ato. Duhesh me kon shumë i pa edukun për me marrë kamionin edhe vazhdimisht ka ndodhë janë largu disa deponi me goma dhe prap janë këthy. Dhe është dikush atë që është të e përsërit që ato, ose është të i tatimit në beturina, sa ta e ka një tatim më ndryshe, ose diçka po e është e papranushme. është e papranushme me marrë kamionin, me hje kulmin e shpisë dhe me gjumë në gërmi. Ajo dhe se di qysh po arrejnë, se ato shtigje, ato rrugën shumë të shtira me hy me traktora ose kamiona. Nuk e di qysh po arrejnë edhe në qëfar orare.